Flasim pak për kulturë tani ose pandemi, na është mbushur koka, më duket sot, ha? Gjithmonë. Jo, sot, sot e sa muaj po vëse. Flasim pak për kulturë, argëtohemi pak edhe flasim për rrugtimin e filmit Salloni në festivalin ndërkombëtar. Ha, një sukses tjetër i një regjisori që është Zgjim Terziqi dhe që realisht ka patur shumë sukses në festivalin ndërkombëtar, pikrisht me këtë filmin Salloni, e që i përgojon gjinin tonë. Në një salon, në një të djela, atje të bukur, duke rregulluar flokët e bërgrimin, nuk e di se sa muhabet e sa krejt bota sillet rreth në ato salone. Zgjim, mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Mirëmëngjes, çka ke ti me femrat, me gratë? Armëve bërthamore nukleare, e politikave që Trump i bën deri te nuk e di, çka ka buku i shikë sot, ha? Pa i dikun salone, dikun kafe, dikun varë, tash muhabeti ndrën, po më nëjë më varësesht, dhe pi lokacionit, po njerë së ndronë pavarësisht ku është. E vërtit. Do me thonë, me këto problematika mire ngrata, nga NASA deri tek HASA atje, ku ishi. Nuk e di në ato, nuk e thash. Shka trajton saloni, po flasë për filmin gjithmonë. Po, filmi është krejt filmi me një salon ondulimi, është diskutohet vrasja e një burrit natën para prake, ku një grua ka vra burin e vetë, dhe në salon diskutohet motivet, pse jo në lexova në këtë gazetë kështu, në lexova në atë gazetë kështu. Do me thonë e trajton një farë forme dhunën në familje, edhe rezultatet që ka i siela jo. Po gjithashtu edhe ku e marim burimin e informacionit na, edhe qka është gazetaria në ditën e sotit, a është një farë forme aktivizm ideologik, apo është plasimi informatës. I fakteve ku mendimin na e kryojnë a vetë, do me thonë apo na shërbejt mendim, apo na shërbejnë informata e mendimin për kryojnë vetë. A që nga ma e thellë tema se kashë, nuk që nga asë si përfatësore. Po, pa i tashë. Ka ati, po mena jo është trajtu me si komedi e zezë, po gjithmonë dikush me pa si përfaqet, dikush diqka tjetër, në varsështë të referit. Ata që e kanë shiku, zim, se këj film pra ka, nuk e di, që sa e ke realizu? Tash në fund gushtit një vjetë prej premjeres. Një vjetë, po ka utu shumë, ka utu në për shumë festivalit, po një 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 festivalit. Bash me film, dikun jo, po, sa, një zëtë, ose mbi një zëtë. Po, pra përsështë, që të dikun. Oke, edhe që kanë thënë ata që e kanë pa filmin, që ju ka bërë për shtypje? Po, na kena shku vjetë në Torino, e ka pas premjerën evropiane, kena shku në Torino. Unë e frikën e kom pas pak në ashtë ta që është filmi dialogut shumë, dhe që kam një ura audiencës ndërkombëtare me ledzu titra shumë, dhe isha hup diçka në translation, saj përket komedisë dhe mentalitetit. Po jo, është një rëfim me cilin kanë mujtë mu identifiku edhe audiencëa ndërkombëtare. Unë e shumë kom pas qef me pa reagimin e publiku tonë, edhe menzë e kom prit për DokuFest premierën e kena ditë moti, po s'kena mujtë me bo publike, u dash me prit programin e tënë, menzë e kom prit mu ullë me pa me shikus tonë, në reagimin e tëne, komentet e tëne me pa kur po keshin ata, ose kur nashta dhe s'po keshin, po fatke cish tash po doku festi po mahat veç online, nuk kom e mujt me përjetu me publik shqiptar për edhe një kohës. Po me qëtatin, po më duke të fillon, tash ata e kam bu programin online, në sajti po më duke të më registru edhe e pagu një shumë të vogël edhe me u shpa që filmi me u pa. Nuk e di sakt qyshë funkcionon, po... Po nuk është ajo që e ke prishë, nuk është ajo që e ke doshë, edhe të edhe asë organizatorët normalisht. Po, absolutisht, po e di që dhejnë moment fundit kanë shpresu me pas disa shfaqe. Në fakt, par djenë Tiranë në shfaqë filmi, si pjesë e DokuFestit i ka përzgjedhë 4 filma, i ka shfaqë në Tiranë, nuk e di sa ka pas publik që shka shku atje. Po shpresaj që naj kush nëse e ka pa, ka naj koment, mirë të keqë. Ok, jo, shumë në cishë për regjisorin, me marë së lehonë. Gjim Terziqi vetëm botë, jo, më është letë me më gjetë në social media. A është filmi online dika? A ju endë? Jo, tash, kur të përfundojnë edhe premjerën komptare, nashta kena me pas mundësin edhe me platësu online for free, që me mujtë me pa një spaku. Apo në të rekon e curine e filmi që nga gushti i vitit kaluar? Po, është interesant, së më karo me përmen shumë shpesh, në nëntorë 2018 s'kom fillu me shkrujt filmin, fakt, prej një kombinimi dy ideve ka rezultu këj film, në nëntorë kom fillu me shkrujt, anë gusht e kena pas premjerën, do me thonë brenda 8 mujve prej zanafilës t'idejës dhirit e shfaqja në për kinema, shume shpejt. Ja kena fillu si projekt vetë financum,
ku natyrisht pa ndihmën e aktorëve nuk kishim shumë më bukur, po edhe pjesën e aktorëve kanë luajtur pa parë. Po, aktorët kanë luajtur pa parë. Okej, veç për pasi. Edhe shumë pi ekipit ka ardhur pa parë ose spaku me honorare shumë të kompromituar për shkak se kanë pas buxhet. Masani ndërkohë pak Ministria e Kulturës na ka ndihmuar dhe Komuna e Prishtinës, po ato nuk janë të fokusuar në financim të filmit, janë shumë modeste. Tash faleminderit për itën, po nuk mjaftojnë. Dhe din ata sa kanë limitin sa mujnë me dhonë. Ajo na kanë ndihmuar pak, më sa ne mi pagu dosen e tjera si teknikën, aplikimin për festivale. Po na ka ecë mirë, po shpresojna që vazhdojnë mu financu filmi njëherë që shtu qysh është, po ka tendenca mu zvoglu edhe buxhetin që to çka i vogël sot do të qesh, po me shpresë që rritet edhe gjithë kjo shpresë apo aman. Po jo, zgjend te kjo për shkakun se si regjisor i ri normalisht ke qef me realizu filma, me bë filma, me të pa puna jote, jo vetëm vend edhe jashtë, ti për fat e ke arrit këtë. Do të thonë të shfaqesh në 20 festivale gjithë botën, nuk është pak, plus që kemi parasysh që po vazhdon filmi edhe në plot festivale të tjera ndërkohë. Në Portugali për shkakun shumë shpejt, Korea edhe ku? Sloveni. Edhe Sloveni. Po çfarë është kjo knacidhje që ti merr kur sfiton shumë pare, po fiton, si më thonë, një njohje, një emër, një njohje tre që mund të të shërbej ma vonë. Qa është knatësia që te kema prej filmit? Po tash, s'po di, kjo mundet mu vlerësu si knatësi, po... Pare po duen? Jo, nuk është puna e parë, po të më thonë, nuk di me bo diçka tjetër, edhe nuk është diçka, nuk është veç rekreacion, po është një farë forme, që ajo për cilën une egzistoj. Para këti filmit e këna bo një film me QKK, në i ku ka uhtu dikon 60 festivale prafërsisht. Tash ka budget, forma gjindet me bo, spaku film shkurët ose një dokumentar, diçka se edhe jënë, unë e përmendit gjithë që aktorët i këna, përveç që i këna shumë të mirë, jënë edhe shumë bashkëpunusëve, për një me shumë për i të në shkojnë me lutjë dhe në filmat studentave, mësë më kohën ata nuk ishë bojë mundshme dhe që ka me mujtë me bo një film me pak budget, po kjo vile me që për film shkurë, për film gjatë, spaku pa pas, diçka është gati sa e pa mundur me bo një film gjatë, ose të ke fundit me bo diçka që mundur sa do pak me javlejt me më bo. Po, s'po di, gradualisht po shpresojna që vija shkon për që shtu saj për këtë krejt seneve. Unë dhe qovat që të vazhdushëm po shkrun, edhe të ashe duke shkur një film të gjatë. Po. Po, jam të shkur një film të gjatë. Apo hapen një pak, apo po e lëmë pak? Filmi që 2000, The Post-War Odyssey, titull në kove që anglisht se është referenca me një film Stanley Kubricku 2001 në Space Odyssey, është një farë titulli që të rekë vëmendje të bota e filmit për shkak të referencës me njëherë e din paka shumë ku është fjalla. Është një eksperiencë personale, vjetë këna marë financim prej QKK-së për zhvillim skenari, këtë vetë jena të obligu me apliku për prodhim. E di që bugjeti QKK-së është ullë, ose nuk është ngrit kërë, ose qështë të diska, në byrokratike nuk me di, po shpresojna që mujna me marë financim, është një film kogja i shtrajt, për shkak që është në vitin 2000, kena aktor të ujë, është road movie, do me thonë këna me lëviz në për Kosovë, në shumë lokacione me gjiru. Të përmendi sinopsisin pak, është një rëfemi bazum një eksperiencë teme, ku një djali cili jetën me familjen e vetë në Prishtinë, me një banes të vogël, rastësisht takon një cirk të vogël udhëtues të huj, cili ka ardhë në Kosovë mjarë këtu fëmijët, që aty a i vendosë një bashkan gjitë atyne, dhe eksperienca aty në vazhdo në për Kosovë, që ka shohin, që ka ndodhë, preket pak pasojat e pas luftës, rjedha e historisë të Kosovës edhe kjo. Na, krejtë. Unë e që kom bashku, aty në kjo pjesë është romantizume. Okej, po mirë, sa për skenar. Paka shumë është... Super. Okej. Ti këthejmë edhe njerë salonit, zgjim, të thonë, nesër nuk e di, nesër në Doku Fest, edhe mandej në për qëto festivali, 3-4 festivali tjera. Qa e më pritjet? Po, unë e qështash pritjen më të madhe kom pas me pa në kinema, me njësë, që është filmi bot për kinema, normalisht në kotë fundit, po ka shumë filma që përlanconë edhe veç në për Netflix dhe platforma tjera VOD, po fatkecisht pandemia e ka bo qëto që e ka bo, me shpres që kryojtë sa ma shpejt, edhe të shojmë, po menoj nga rjena në krejt këto festivale që jena, dhe dy tjera e në fillim shtatorit në Itali,
po besoj që ka me pas dhe festivale tjera. Në fakt, ko ka një festival tjetër, po s'dija guzoj me kalzuni, jare. Këtu ofër në Kojshilak. Po... A do në shku këtu në Kojshilak, mas e kemi nga? Po të shojmë, shtator është ajo, nashta... Dhe i shtator, ndryshojnë që. Po... Kur nuk ka shikus, nuk ka... Ska emocion. Nuk është ideja e madhësisë ekranit, sa është njerëzë për rrëtë reagimeve të në mi pa. Njerëzë të bënë. Edhe, së di, besoj që ka me pasë disa festivale tjera, po mas një viti ullëtim në për festivale, zakonisht veç fillon me uzvoglu, kur i bën një vit e gjysë filmi mo në rrallë. Që u të vjetër, a? Po, nuk shfasë. Po dalin projekte të treja, edhe natysh me t'i veshë duke punu në projektin e rrallës, pas taj shpresim t'a t'i kaloj këtë gjithmon projektin t'a t'i kaloj. Po, këj filmi i metrajit gjatë, zgjemi, është një sfit për se cilin regjisor që ka dhe një bagaj shumë madhe dhe që ka shumë filmat realizum, edhe për se cilin normalisht që e merë një ndërmarje të tjilë. Sa, po e shpresojmë që të ndonë bugjetin që KK-ja e para, po sa me, si më thëmë, me sfit, me stres po e merë? Po, e mira është që kur kena apliku për zhvillim skenarin që KK, i kom pas një vit e diçka kohë më marë me skenar. Skenari është përzjet edhe në Berlinale Script Station, festivalin në Berlin, ku kena mujtë me punu me tutor. Berlinale a ke festivali fundit i cili u majtë fizikisht në shkurt para se mu mbyll krejt. Masaj në e përzgje dhe për Torino, që është një lab shumë i madhë gjithashtu. Me do një 4-5 punëtori cilat është punu në skenar edhe deadline e gjithashtu të motivojnë me shkrujt edhe të abojnë ma intenziv procesin e të mendumit saj për këtë projektit. Edhe tash e kena afru skenarin këtë gjamirë, është ideja si të marim fondin në Kosovë me kriju bashkë prodhime, koprodukcione, me marë financim edhe në Shqipëni, në Macedoni, pse jo në Kroaci, në Malzi, dhe me bu një bugjet sa ma përafru shumë të ati ideal për me prodhu filmin edhe... Me dojnë që ashtë që gjithë ambicjet, a? Po, na menejshë me gjiru në 7-2021, dhe s'pëtash janë shtyk rejtësenet, për besoj që 2022 të nëgjirojmë, 2023 me pas filmin e përfundojnë. Dhe një procesi shumë i gjatë është kjo bërje një... Kus janë bashkëpunëtorët në të film, Zim? Bashkëpunëtorët të? Në tardhme në... Në saloni pedim, po, në këtë film e gjatë. Tash me Valmirën e kom producente edhe në të saloni edhe këto. Me Valmirën kena studiu bashkë, jena shokë që njëm dhe 12 vjetë. Për te asajna është shumë herët, se edhe skenari po pësën hala ndryshime. Kështu që nuk muj me ditë asë prafërsisht se kam mundësi që nëjë karakter që është aty nuk kam u konë në fund. Saj përket aktorëve do me thonë nuk e di, po si e marim fundin e prodhimit, kena besaj... Shpesaj të kesh sukses... Qatë manitar e livretet për shkaktamin, a po se përkësus të... A e vrejte? Kam smu, e këtë e krytë në mërë, e regjizor. E vrejte, sepse unë... Sa po i ta duke të tërë? Na shikon neve, më se shikon monitorin. Qështë po duke vetja kur e shën e kratë? Jo, asë nuk e shën vetëm, po veqë mi merë sytë... A që me di që i e që aty? Kishë pasë futbol edhe ma shumë e kësha kështë. Oke, e zhim. Po bëqen kjo energjia që ki, edhe energjia kështë pozitive që e transmiton, edhe energjia që po bëqen e transmiton të ketë ekipi kur punon, apo? Po e s'kam dëgjullë është do? Jo, ka të është regjisor e fështirë. Ja, ja. Kjo busë që është ndo njëherë këthehet në mashtemë. Jo, mundona me pas një atmosferë, s'po di, mundona me trajtu gjithë kanë që kësha pas që me më trajtu mu edhe me aktorë mundona me punu shumë. Se për mu kryesoria mas pare rëfimi edhe karakteret edhe ata që shë interpretojnë. Mos ma merë kështë për të keqë, po sa seriosisht, në thojë, sa të marrin aktor, ta sa me ke një aktor me shumë eksperiencë aty që i ka nështë aprapa vetës, plët filmat gjirum, në rolle, alamet rolle, kur shkon ti një regjisor i ri, si e ka qasin a në kash i ti? Që pyti interesanta, përshëm po më pëlqen, nuk përmarë heqë, po se ka njerë do pyti e që filme menu edhe vetë do stane që nështë nuk i ki menu. Në filmin e parë, më antë me QKK që e këna bo, përshamu, jashtë ta filma me studentorë, konë eksperienca e parë që e kom pas profesionale të quim, edhe me aktorë, si përshamu, Luan Njohani, Rena Cahanin, Shëngyllin, Po, Irena është edhe në këtë filmin tjetër. Edhe është normalisht nashta pak intimiduse në fillim, po një aktor edhe kjo vlen edhe për krejt ekipin, kure shojnë për kushtimin edhe dedikimin edhe nëse dalojnë ata që ti e din që ka përdojnë për i që ati materiali që e ki shkrujnë, ki përgjigjet në pytjet cilat ata i kanë për karakteret e të në për veti, atëherë nuk është probleme dhe... Atëherë të dorëzohën, si më tha. Po, edhe unë e kom pas fatin me punu me aktorë të mirë gjithë, tash nuk e di, nashta dikush... Unë besoj që nashta studentat jenë pak ma...
Apo, a din se sa sa janë dalë. Njëri është gjithmonë kur është i ri, është marr rebel edhe kur ka më pak eksperiencë. Orson Welles kur e ka bosë Citizen Kane, i thonë për shembull, ku e ke marr guximin, më thotë, pi ignorancës, krejt pi mosdijes i kom bëu për shkak që s'kom ditë kur gjë, kom ditë krejt edhe kom pas guxim me thyr rregulla me krejt. Veç unë mendoj që edhe kalibrat e tillë si Luania ose Irene ose emrave që përmendëm, do të me ditë me kënë bashkëpunojnë, edhe faktikisht e dinë me kënë bashkëpunojnë, pra ndaj shkojnë në atë film, apo jo? Po, absolut, edhe të salonin, sa njëna u konë shumë ma letë për shkak që e kom pas një eksperiencë tjetër, dhe po dhëmë gjithmonë për tiri sa ka asë regjisorë që mundon mi nga të mua aktorët, me më shef skenarin prej të në mësë mi të regu, milon që mi atë dhe reagimin. Une personalisht, kom qef më konë sa ma i sinqertë, dhe krejt që ka di une për karakterin, kom e të regu ty për karakterin, edhe normalisht edhe aktori e jep shpirtin e vetë dhe ja jep plot sene tjera. Unë nuk pres mi ditë krejt për karakterin, pres kur e bojmë castingin dhe personi aj me, absolutisht, me jep diçka prej vetës, edhe me kriju... Të ke fundi qëllimi i përbashkët është që filmit të dalë mirë edhe të jeti sukses. Absolutisht, produktit të dalë shkësori. Nuk e di, dhe më thonë, në Kosovë janë kriju disa filme, disa prej cilve kanë arritë edhe sukses në dërkomtar, për shumë dhe ishtë Dje Adriana, Dje par Dje Adriana, më toshë, këto edhe një qmim në Brazil, shumë mirë për të dhe bravo i qofë, po levisim tashme jemi hapur edhe aktorë të regjisorët edhe ka mundësi me u shfaq, me u pa në krejt botën. Nuk e di, a menon që është bo filmi maj mirë për luftën Kosovë endë? Jo, është interesant që puna... Jënë bo shumë filma për luftën, ka shumë tema... Po, tash kjo, jënë bo shumë filma për luftën, kur i pës njerëzë mi thonë cilë tjona ta filma për luftën, jënë pak, adën në aspektin e luftën të aman. Normalisht, në gjithë do të temë që e bojna, nëse dojna një audiencë në dërkomtare, sot e pak me nga kuptu, duhet bile me kontekstualizu, me përmen një forma për tjetër, me di që jena një shoqni që e ka një qasiloj eksperiencë traumatike shumë të ofert. Edhe për atë arsye, besoj që se cili film bile e përmen, periferikisht e përmen dhe tregon pak që ama film direkt për luftën nuk o bo, është edhe vështirë, se zakonisht sa kur është një eksperiencë ofër, është subjektiviteti, emocioni, i lidhën shumë gushtë. E donë distancën, po. E donë distancën. Po me cilin neve kemi letër një oftimin të bota, që ky është filmi që e karakterizon këtë periud kohore në Kosovë të zënë. A e kemi një qasë filmi? Jo, nuk e di, po menaj, unë e pëthëm prapë, kjo filma për luftës, një specifik që merët me luftën, do me thonë, gjatë periudës 98-99, unë nuk e di që jënë shumë pak ata që jënë bashkë për qatë periudë. Për para luftën, mas luftën, eksperienca, trauma prej luftës, po, ka. Për shumë dhe zana e ka këtë temë, është mas luftës, po është një traume, një grusë që ka përjetu një eksperiencë të rëndice gjatë luftës. Po, unë se kësha qujtë, nuk është edhe si zhanër film i luftës, normalisht që dëshirë rëfimi e ka dikush mrena që dënë me të regu, është shumë legjitime me bo dhe menoj që ka me ardhë koha që kena me pas filma dhe shumë matë... Kërë edhe pak ekranit. Se cili prej neve, po, saj për këtë luftës, shtu si një, që shme thonë, një patern historike kinematografisë të botës, është që është mirë mu të regu lufta prej një eksperiencës personale, intime, të vogël, jonë në ato madhështore, dy të balafaqu. Si filmi për Skanderbeu, po. Për shembol, ose në i film historik ku po të reguhët diçka kështu në formë informative, jo... Që është do të tim dokumentarë. Po, është në doshta momenti edhe historik për ta bërë regjisorët një gjithë të tjilë, sepse e shini se si jemi në baraspesht genocidit... Po, veç kjo, tash duhet budget tjetër, financim tjetër, produksionet tjera, kushtet kriimit që Kosova nuk i ka me krejt budgetin me 800.000 euro, sa i ka që këtë atilat që nësë për krejt për film, për disa jëmë për mbulime në shumë sene tjera, nuk bëhet ajo e lemu, krejt me dhonë, e lemu... Një honorar minimali një aktorit të Hollywoodit. Ka 100.000 euro, 120.000 euro që që marim për filmat gjatë. Zim, falimderit shumë që... Falimderit shumë për stesën, kërkoj falje për shikime. Edhe shumë vizitohë dhe në noj salon kështu në ndonjë të djelet të lirë. Po, që më konë mati, është kogja e romantizume, po kush do që e ka pa, bile është interesant, thëjshin, këna menu që një gru ka bo regjise, shumë Qaj është ideja me kërru me eksperiencë atë reale. Bashk po du me po filmi, se po duke të interesantë. Zhjem, fajmë dhe. Fajmë dhe. Shumë sukses.